YouTube în transfer de do buza me turista. Nga pjesa e Kalatës Sororoshi i femi. Këto janë autobuzat që vinë, marrin turistët që vinë të organizuar. Turistët vinë të apo të organizuar. Okej. Mund të shkojmë andaj fillimisht mendoj. Shkojmë andaj, dakord, në rregull. Këto janë tragedie ditore apo janë dhe kroqerat? Këto janë tragedie ditore vetëm. Tragedet ditore janë tragedet e shpejt, delfinët, janë dhe tragedet e nga dalë, që janë tragedet e linjës, janë bëjnë dikut e një ore. Gjusëm dhe sa tragedet e shpejt e bëjnë janë të që bëjnë sarant për kuj. Turistës zbresin këtu, ose tek pjesa e tragedet e këtyre delfinëve këtu, dhe hypin autobus pa kontrol policor, vetëm me boarding pass edhe me lista. Për të kryuar lehtësira, nuk ka asnjë lloj problemi deri më sot, sepse kalojnë me boarding pass, kthehen me boarding pass. Edhe është agjencia që i... Edhe, sipas thënieve të tyre, është një nga gjërat më të mira që ne kemi bërë si qeveri, sepse është një lehtësi shumë e madhe, sepse nëse do kontrolloheshin të gjithë ato... Kjo do merrte shumë kohë, ato do dekurajoheshin për të për vizituar. Nuk kemi pasur. Sa trajtojmë pak a shumë në ditë? Sa vizitor? Ne kemi arritur kulmin para 4 ditësh, 5 ditësh me kroqerën për folën bashkë. Po, 1600. Në ditë? Në ditë. Ishin ditor dhe në darkë ata u larguan disa sërish? Disa për e tyre ditor, disa për e tyre javor. Që ndrojnë, ata që janë javor, vinë me valigje, trajtojnë nga terminali. Pëse largohen një javë në për Shqipëri? Largohen një javë në për Shqipëri, rikthehen për sëri, edhe të njëtin, interran kanë gjithmonë, saran, korfuz. Si jemi në shifra paka shumë këtë vit me vitin e kaluar me të njëtën periud? Me vitin e galuar jemi shumë lartë, po me 2019 nga tragedet jemi akoma dhe më. Rrët 4% me qershorin e vitit 2019, që ishte viti më i mirë në portin dhe të arsara. 4% më sipër. E kuptoj, pra jemi në rritje dhe krasuar me vitin më të mirë që ishte 2019. Flasim gjithmonë për tragedet e linjës. Referencat nga hoteleria janë me 15-20% më shumë, krasimisht me qershor. Po flasim për muajnë qershor. Muajnë qershor, referencat e hotelerisë. Duhet marë parasysh fakti që referencat vinë edhe me turistët toksor. Sigurisht, nuk janë vetëm turistët që vinë nga deti. Ndërko, për korrikun dhe gushtin si janë parashikime, sepse besoj janë të prenotura dhe gjithë kalendari është i mbushur? Parashikimet i kemi shumë të mira për korrikun. Them do vazhdoj me të njëjtë ritme dhe duke kaluar dhe korrikun e vitit 2019. Cilat janë proceset që ju organizoni në momentin që vinë turistët, zbarkojnë, trajtohen në terminal dhe ikin? Apo janë vetëm në kalim dhe shërbim mjafton vetëm? Turistët nuk trajtohen fare në terminal. Ata dorëzojnë listën një ditë para, 24 orë para. Okay. Lista është me të gjitha të dhënat individuale të tyre, me ID, me numër, me emër. Pasi dorëzojnë dhe siguria, dorëzojnë dhe policia. Policia në fakt i hedhë të gjitha të dhënat në sistem pasi ata janë larguar. Edhe kjo bëhet me qëllim që mos të pengohen. Hapet porta kryesore këtu. Siç është në rastin konkret praktikisht. I shoqëron personi që është përgjegjës i agjencisë. Janë prezent policia edhe siguria, shoqërojnë për në autobus edhe kur vinë bëhet e njëta procedurë, po ata nuk ndalojnë asnjë sekond, përveç se tregojnë boarding passin. Autobotët me që bëjnë furnizimin me karburant. Dhe hynë dhe dalin nga e njëta anë me autobuzat e turistëve. Zakonisht. Krijon kjo problem? Jo, nuk krijon asnjë problem, sepse zakonisht autobotët nuk prenotojnë një ditë para, prenotojnë ditë të tëra para, javë për para dhe në momentin që vinë ne të mullgarisim edhe kohën edhe e organizojnë me anë të sigurisë që mos të vinë dhe të dalin në të njëtin moment të paktën që autobuzët mos të jenë me turistë. Nësa kur janë bosh, nuk ka asnjë problem sepse ne autobuzit i parkojmë tek pjesa tjetër e portit kur janë bosh dhe ndërkohë turistët i marrin tek kjo pjesa që sa po folëm. Përshëndetje, punë mbar. Përshëndetje, si jeni? Pasi çekojnë turistët në shërbimin e policisë, po? Pastaj kalojnë tek skaneri dhe kanë dalje ofruar. Kjo është për vizitorët individual. Ata që vinë me grupe? Nuk kanë punë fare, këtu kalojnë drejt andaj, këta marrin vetëm listën si dhe neve dhe është facilitet më të madh, nuk besoj se kanë një vend tjetër. Sasia më e madhe e turistëve që vinë ose e vizitorëve janë ata që vinë me grupe me autobuza dhe jo ata. Dakor. Kjo që le të themi që kemi realizuar lehtësinë më të madhe për lëvizjet më të mëdha të
Shumë dakord. Pastaj dalim. Po, po. Kemi, kemi dalje, ofrojmë dalje shkallët dhe dalje me ashensor të rastet e nënave me fëmijë. Përshëndetje, puna mbar, si jeni? Në terminal në katin e dytë kanë filluar të funksionojnë zyrat e agjensive turistike, mjeteve me qira. Që t'i ofrojnë shërbime. Dakord. Se kanë qenë mbyllur nga pandemia. E qa. Mirë, shumë faleminderit. Këtu do realizohet hyrja. Dy kate me mbules, me dy kahe, do jetë me sistem digital të biletave, që shmangë korupcionin dhe gjithë shka tjetër. Dhe ndërkohë edhe regjistrimi do jetë digital. Sepse të gjitha... Kur fillon? Besojmë në shtator, presim dhe në ndërtimi. Do ta kemi gati për sezonin tjetër? Them 100% po. Me ndimë dhe të bashkisë. Pa tjetër. Shumë faleminderit. Ditë të mbarë. Mirupafshim. Mirupafshim. Edhe punë të mbarë.